Një orë telefonon në. Disa i mirë Po na mërzita bu. Po e më si mirë, mbaj mend të vogël. E mbaj mend të vogël aty në Bjeshkë Goni Veja. Po o Xhaxhi Albano, o Xhaxhi Albano, më thoshte, unë s'imitoj dot se. Po mirë tani po kur i thot faleminderit që më mbështetët në vjeshtën time. Pse unë në vjeshtë është doktorja. 81 vjeç është. E ka për stinën more që ka ditëlindjen në vjeshtë. Dimri, dimri është fundi, është 81, je, ai të vete 100 ore, por është në momentin është, ka kaluar mbrëmja, është pas orës 8 të darkës. Si del e keqja, thotë, faleminderit që më mbështetët në vjeshtë, se s'e mbështetën kur në maj. Po dëgjojnë çik, o, Mondi jepe pak, se Klodi nuk pranon. Sot e kam nis ditën me një mesazh mirënjohje të pakufishme ndaj jush, ndaj të madhit Zot, familjes, dashamirësve, miqve dhe të gjithë mbështetësve. Nuk kam fjalim, por unë e di se të gjithë ju këtu dhe të gjithë ata që na ndjekin e kanë një pyetje, cili është sekreti i këtij njeriu? Bravo. Po Belind, pyesin, sepse unë sot shkruajta vjeshtë, por mund të shkruaj edhe pranverë aty, ë? Po e lash për modesti thash ta quaj vjeshtë. Gjigande Ta quaj vjeshtën time. Po. Nuk kam sekret. Bravo. Është një dhe vetëm një, puna, puna dhe vetëm puna. Uau!